Natyrisht, zonja dhe zotëri deputet, çështje kryesore për qytetarët shqiptar është heqja e imunitetit, apo kufizimi i imunitetit. Si që ndoqët, ditë e shtunë, Këshilli Legjislativ i Parlamentit organizoi në vlerësimin tim seancën më të qëlletruar, më të rëndësishme të ndigjimit, në të cilën u ftuan personalitetet më të shquara, drejtues të institucioneve kryesore, përfaqësues të shoqërisë civile dhe akademike, përfaqësues të institucioneve ndërkombëtare që ishin punuar së bashku me specialistë, ekspertë dhe parlamentarët tanë në fushën e imunitetit. Në këtë seancë doli e qartë si drita e diellit se drafti i paraqitur nga deputetët e Partisë Demokratike është autentik, është besnik i draftit të hartuar në bashkëpunim me ekspertët ndërkombëtar ose bazuar mbi ekspertizën e tyre. U konfirmuar në mënyrë të përsëritur se ky draft përbën standardet më të avancuara, ndër më të avancuara të kohës. Mbasi, duhet të dim se ka vende si Holanda, në të cilin, legjislacionin e cilit, termi imunitet nuk ekziston. Nuk ekziston. Por dhe ky variant është absolutisht një nga variantet më të avancuara. E vërteta është të gjitha ata të cilët e ndoqën këtë seancë të shkëlqyer ndigjimi, patën rast të vlerësoj mendime shumë të çmuara që u dhanë nga pjesë marsit në këtë seancë. Mendimet të cilat gjykoj unë pasuruar, ndjeshëm, mundësin e një projekti të përbashkët midis forcave politike dhe votimit të tij me datën 6 gusht. Për qytetarët shqiptar, më duhet të theksoj se në asnjë nga draftet e më përparme, projektet e më përparshme, të paraqitur nga Partia Demokratike, para këtij të fundit, nuk ka ekzistuar ndryshimi kushtetut imunitetit në përmjet nërhyrjes të kushtetut. Të gjitha variantet tona kanë qenë në përmjet ndryshimit të ligjeve organike, ligjeve me 3/5 dhe ligjeve të tjera në mënyrë që kushtetuta të mos preke. Por, e vërteta është se opozita që në fillim
në vitin 2005, kërkoj që ndërhyrja të bëhet të përmjet kushtetus. Pra në rrasë se pozicionet ishin me distancë nga njëri tjetëri, për të afrua nga këto, në këto pozicione, sigurisht që duhej një rapal të bëhet e lëshimi. Dhe ne vlerësuam se pala që duhet bënte lëshimin duhet të ishte majoranca. Dhe ne bëm këtë për faktin se për qytetarin shqiptar rëndësi shumë më të madhe ka një majorancë pa imunitet se sa një opozit pa imunitet. Po, se a ka pjesën dërguese të kushtetit dhe të administrimit të vendit. Ndaj dhe ne vendosëm që të pranojmë një variant që kishim kundërshtuar një vit më parë. Pra, nuk është se Partia Socialiste lëvizi nga pozicioni sa, jo lëvizëm ne, shkuam drejt pozicionit Partisë Socialiste. Kjo është e vërteta. Por duket se ata të cilët blokojnë sot heqjen e imunitetit, i befasoj kjo lëvizje jonë, sepse ata mund të mendonin që ne si pushtetarë që jemi, duhem të kemi imunitet dhe duhem imunitetin. Lëvizja jonë, kundërshtarë tarë, i nxori përsisht të pambrojtë. Dhe këtu fillon kapitulli tjetër, ku pas lëvizjes sonë, Zoti Rama ndërmori qëndrimin bllokues për heqjen e imunitetit me ndryshime kushtetuese. Pra Zoti Rama kushtëzon heqjen e imunitetit, i cili do të lehtësonte, do hapte dyrët katër ciprisht për hetim në korrupsionit. Dhe e vërteta është, kemi se të mos e themi, transparenca mbron. Unë nuk po them se mbron vreshta, po mbron nga një mënyrë ose një tjetër, mbron nga keqbërimi dhe lehtëson shumë punën e drejtësisë. Ajo që është bizarre është fakti se Zoti Rama e lidh pikrisht me pazare për drejtësinë, heqjen e imunitetit. Tani na thot ky zotëri, heqja e imunitetit, rrëzimi i murit të imunitetit, që po kërkohet nga institucioni i akuzës, po kërkohet nga të gjitha institucionet tjera, po kërkohet nga çdo qytetar shqiptar dhe bota akademike, lehtëson hetimin për korrupsionin apo jo? Lehtëson gjykimin dhe hetimin e zyrtarëve apo jo? Nuk ka sot shqiptar që nuk i jep kësaj përgjigje pozitive. Për te nuk ka rëndësi. Kjo ka rëndësi pazari. Dhe çfarë ofron të dashur qytetar? Çfarë kërkon në shkëmbim? Kërkon atë që ndodhi me avokatin e popullit, të cilën e mbajti 2 vjet pa kryetar.
kërkon që të gjithë kreu i gjykatës kushtetuese, i gjykatës së lartë, prokurori i përgjithshëm, të gjithë gjyqtarët e këtyre gjykatave, kryetari i kontrollit lartë shtetit, e tjerë, të emrohen me mekanizmin presidenti i Republikës, të emrohen me mekanizmin e ombudsmeni, i cili, çka do të thotë? Do të thotë ose zgjedhje tyre në zyrat e fidelit, ose mbetje instrucionit pa kokë.